Shirat të rëmbëshëm dhe rëshqitje dhe rash moti keq përfshin Italinë. Shirat e rëmbëshëm kanë shkaktuar rëshqitje dhe u në provincën jugore italiane të Caserta, ku një grua dhe djali i saj u zhdukën. Autoritetet besojnë se ato kanë humbur jetën teksa po vjen puna, përgjetjen e tyre dhe evakuimin e personave të tjerë në zonë. Gruaja rreth të 70-ave dhe djali i saj në të 40-at po udhëtonin me një makinë kur u përfshin nga moti keq. Brigada e zjarfikësve tha në platformën X se 10 skuadra kërkimi ishin vendosur për të gjetur dy personat dhe se rëshqitja e dheut kishte detyruar njerëzit të evakueshin nga shtëpitë e tyre. Moti keq goditi qytetin e San Felice a Cancello, një qytet i vogël rreth 30 kilometra në veri lindje të Napolit, edhe në veri lindje të Napolit edhe pjesë të tjera të Italisë si Milano apo Como u përfshin nga stuhitë më dha breshri.